Ndarja e drejtorive të legalizimeve ka dhënë frytet e saj edhe për qarkun e Vlorës. Intensiteti punës për pajisjen e deklaruesve, pjesë e procesit të legalizimeve është trefishuar, krahasuar me periudhën para ndarjes së drejtorive. Kjo faktohet edhe në drejtorinë e re të sapo krijuar Aluizni Vlora 2, e cila ka në jurisdiksionin e saj shqyrtimin e të gjitha dosjeve të deklarimeve dhe ndërtimeve informale në 12 njësi vendore të rrethit të Vlorës, përfshir këtu bashkitë Orikum, Selenice, Imar dhe komunat e rrethit. Drejtori i Aluiznit Vlora 2 sqaron për televizionin Real se tani më janë gati lejet e legalizimeve për plot 100 objekte. Punë kjo e kryer vetëm në 2 javë, ndërsa sqaron gjithashtu se ndarja ka shërbyer në rritjen e punës dhe shërbimet ndaj qytetarëve të interesuar për procesin. Procesi është duke ecur shumë mirë. Ne sot bilës është bërë fakt që afërsisht rreth 100 leje të reja kanë dalë nga agjencia e re e sapo krijuar. Procesi është në vazhdimsi të mirë, ne jemi duke përdorur tani, do të përdorim një projekt pilot të ri, do të ofrojmë forcë të re. Kështu që duke ju përmbajtur dhe angazhimin që është bërë, që ky proces të përmbyllet në kohë. U bëjmë thirrje edhe të gjithë të interesuarve, sidomos në komunat e Vlorës. Ky proces është duke vazhduar intensivisht. Njëkohësisht, ne jemi duke bashkërenduar punën dhe me kryetarët e komunave dhe të njësive të tjera bashkiake të rrethit të Vlorës. Kemi marrë nga ata një feedback shumë të mirë. Numrat do flasin vetë në vazhdim dhe për momentin të gjitha lejet që dolën janë në zonën e Orikumit. Do të punohet intensivisht edhe me zonat rrethuese të Orikumit, njëkohësisht do të punohet intensivisht me zonën e Novoseles për momentin. Dhe pastaj do të shpërndajmë edhe në komunat e tjera. Pra fillimi është shumë i mirë, është shumë entuziast, njerëzit janë absolutisht shumë të kënaqur. Kuptohet, marrja e lejes së legalizimit është një, le të themi, është një eveniment shumë i gëzuar për çdo të interesuar, për çdo qytetar të Vlorës apo të komunave Vërdall, që është bërë pjesë e procesit, sepse është finalizimi i një ëndre, le ta quajmë, të gjithë këtyre. Në total, drejtoria e Aluiznit Vlora 2 ka për shqyrtim rreth 6.000 dosje që përkthehen në 6.000 leje legalizimi për të shqyrtuar, ndërsa Allia i saktëson se procesi do të përfundojë në kohë dhe aktualisht puna intensive ka nisur për ato zona ku numri i ndërtimeve informale është edhe më i lartë, e konkretisht në bashkinë Orikum dhe komunën Novosel. Mëtej do të vijojë shqyrtimi edhe i objekteve të ndërtuara pa leje, pjesë e procesit të legalizimit të njësitë e tjera vendore të rrethit. Agjencia, drejtoria numër 2, ka rreth 6.000 dosje në proces. Ne jemi duke u marrë me të gjitha këto, po kuptohet, kjo do të vijë në mënyrë të përshkallëzuar. Do të punohet me zonat me intensitet më të lartë ndërtimi dhe më vonë pasaj duke u shtrirë edhe më gjerë. Por që absolutisht çdo dosje do të kalojë në proces legalizimi. Kuptohet, të gjitha dosjet që kanë problematikat e tyre ligjore do të analizohen në mënyrë specifike, sepse mënyra e punës tek ne është e tillë që çdo dosje analizohet më vete. Pra është i bëhet analizë çdo dosje. Qarku i Vlorës ka një numër të lartë deklarimesh e ndërtimesh që presin legalizimin. Në total numërohen rreth 21.000 objekte, ku peshën më të madhe ka drejtoria e Aluiznit Vlora 1, që mbulon ndërtimet informale në bashkinë e Vlorës. Ndarja e re e bërë këtij institucioni në nivel lokal, në 3 drejtori ka dhënë një hovë tjetër punës së legalizimeve, e cila sipas të gjitha pritshmërive do të përfundojë brenda afateve vitin e ardhshëm.